Këtyre ditve kanë filluar punët për regulimin e shtratit dhe shëtitores pran lumit Shkumbin në Tetov. Krahas shëtitores pritet që në të dyja anët e lumit të ketë edhe ndriçim publik dhe ulse për qytetarët. Projekti është në vlerë prej 23 milion denarve dhe është financuar nga programi qeveritar TAF. Është fjala për gjatësi prej 1.6 kilometrash, regulim i shtratit dhe i shëtitores së lumit. Kryesisht është fjala për regulimin e shëtitores, ndriçimin, 5 kënde për fëmi dhe në të njëjtën kohë shtrimi me plaka bekatoni dhe ndriçimi komplet i kësaj hapësire. Ka filluar rindërtimi i rrugës lokale Tetov-Selc nga hyrja e fshatit deri tek lapidari ku ndahet rruga për në fshatin Llac. Është po ashtu pjesë nën projekt të cilin e finansojmë nga mjetet e kompanisë TAF. Me thënë, komuna e Tetovës, kur ka konkuruar për mjete, ka konkuruar me dy projekte, po njëri projekt ka pasur edhe një nën projekt dhe ajo nënkupton rekonstruimin në gjatësi prej afër 2 km të rrugës nga Selca deri tek lidhja me rrugën e re cila është ndërtuar paraprakisht. Investimi për të cilin flasim ka vlerën prej 10 milion denarësh. Ende nuk dihet se kur do të filloj të asfaltohet rruga nga Tetova për në këtë fshat, që është mjaft e dëmtuar dhe kërkese shumë fshatrave të kësaj zone.